Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovaçeski dhe ai i Bullgarisë Kiril Petkov besojnë se së shpejti mund të ketë dakordësi mes dy vendeve për kapërcimin e mosmarrëveshjeve, çka do të çonte në heqjen e vetos bullgare për nisjen e bisedimeve të anëtarësimit të Maqedonisë së Veriut dhe rrjedhimisht edhe Shqipërisë. Pas takimit në Sofje të shefave të qeverive të shteteve të Europës Juglindore anëtare të NATO-s, Petkov tha se ka sinjale pozitive për kapërcimin e dallimeve për personalitetet historike dhe çështjet e tjera, dhe së shpejti mund të ketë marrëveshje. Sipas Petkov, për shpejtimin e procesit të integrimit të Ballkanit Perëndimor e dikton edhe kriza që u shkaktua me luftën në Ukrainë. Pajtohem me vlerësimin se përballë krizës në Ukrainë, Ballkani Perëndimor duhet të jetë më i qëndrueshëm dhe rruga drejt një stabiliteti më të madh mund të arrihet me qasjen e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në BE. Kjo është e qartë dhe besojmë se kjo do të arrihet pasi kemi lajme të mira dhe për çështjen historike mes dy vendeve. Kryeministri Maqedonas Dimitar Kovaçeski tha se procesi i zgjerimit duhet të përshpejtohet pasi çdo vonë sipas tij mund të thellojë pasigurinë, të rrisë mosbesimin e qytetarëve në BE, por edhe të nxjisë forcat e tjera të rrisin ndikimin në rajon. Zgjerimi i Bashkimit Evropian po bëhet politike sigurisë pasi ngjecjet në këtë proces krijojnë pasiguri plotësuese në rajon. Kemi tendenca negative apo përpjekje për ndikime të qëllimshme të palëve të treta. Shtyrja nisjes së bisedimeve krijon dilema që mund të rezultojë në uljen e besimit të qytetarët ndaj BE. Kryeministri bullgar Petkov priti në Sofi homologët e tij nga Rumania, Malizi dhe Maqedonia e Veriut. Në këtë takim u diskutua për koordinim mes këtyre shteteve në fushën e energjisë, sigurimin e gazit përmes Turqisë dhe Greqisë me qëllim uljen e varësisë nga gazi rus, koordinimin për sigurimin e produkteve ushqimore bazë, por edhe rritjen e kujdesit nga kërcënimet e jashtme.